Përshëndetje miq të televizionit Alsat dhe të emisionit Gjurmët, ja ku po ritakohemi sërish së bashku dhe në fakt Gjurmët tashmë karakterizohet me një gjë, me trajtimin e temave sociale, me trajtimin e atyre temave që ne na tangojnë në përditshmëri, qoftë në mënyrë direkte, qoftë në mënyrë indirekte. Mirë po, një pjesë të veçantë të këtij emisioni ne ndajmë edhe për librat dhe në fakt janë ata që kanë bërë revolucionet, ndryshimet më të mëdha, kanë sjellë edhe deri te idetë më të ndryshme. Kanë bërë që në fakt popujt të zhvillohen dhe të ecin para. E dim ato shprehje që libri është miku më i mirë i njeriut edhe kështu me radhë, kështu që nuk do i largohemi në këtyre thënieve popullore dhe thënieve të ndryshme që populli joni ka, por jo vetëm. Dhe prandaj ditën e sotme do t'ja dedikojmë librit. Një libër në fakt i cili për shumë shpejt kohë do t'jetë i qasshëm për të gjithë ju që ndoshta do të intrigoheni nga kjo bisedë të cilën ne do e kemi dhe më pas do e kërkoni për ta gjetur. Në fakt autori vetë do të na tregoj pak më shumë edhe për procesin dhe për gjithçka tjetër, por që nga vetë titulli është prej atyre librave që nuk kemi mësuar ndoshta të shohim, nuk bëhet fjalë për roman, nuk do flasim për dashuri, mirë po do flasim për tema të cilat me të vërtet ka janë pjesë e përditshmërisë sonë, që sërish lidhen me socialen dhe me atë që ne përjetojmë çdo ditë. Shpërlarja e trurit ose brainwashing është një prej termeve që përdoret shumë shpesh, sidomos kur kemi të bëjmë me manipulime ose duam të tregojmë që dikush po manipulon diçka ose dikë. Mirë po, të shohim në fakt se autori çfarë ka dashur të sjellë me këtë libër, titulli i të cilit është Brainwashing, dhe me mua këtu në studio është Ismail Kamberi, profesor universitar. Mirë se na erdhët. Me së jetëm. Unë du ta filloj me titullin, përse shpërlarja e trurit, përse brainwashing? Më shumë titulli ngjan përditshmërisë, aktualitetit, i cili në të vërtet për shumë çka është në nevojë. Gjithkush i mendon se pse ndodhin këto ndodhi, pse politikat po udhëheqen, pse nuk jemi të përshtatshëm, pse dikush po mendon se dirigjimi i politikave, i ndryshimeve, a është e rastësi apo dikush tjetër po dirigjon. Tash e kuptojmë se gjithçka është e dirigjuar nga dikushi, nga qarqe më të larta ose të errta, edhe ajo është e eminente. Mirë po, gjithmonë ajo ndodh me një periudhë shumë të vonshme ose nuk zbulohen fare, mirë po më shumë si praktikë është e bë pas 40 viteve po e zbulojnë. Mi po kemi fatin të zbulojmë shumë herët në tani, koha është e shkurtuar, mund të themi edhe në muaj për zbulimin e sendeve që të cilat ndodhin në jetën e përditshme. Po është lehti, unë do e përdor tani ti manipulosh njerëzit apo tu shpërlash trurin njerëzve, masave sidomos? Nuk është edhe aq lehtë, për arsye se truri i njeriut është autonom. Përsëri ai stimulon edhe ka sistemin mbrojtës, mirë po në shumë të rasteve ka metoda shumë të zhvilluara edhe më parë edhe tani që kanë ndikuar me anë të rrezeve ultra edhe rrezeve elektronike edhe senzorëve që të ndikojnë te truri i njeriut me anë të metodave të ndryshme që janë famkeqe. Po, nëse nuk i përdorim këto mjete, a mundemi ne aq lehtë ta shpërlajmë trurin tjetrit, për shembull, nëse dua juve t'ua shpërlaj trurin, kështu në mënyrë individuale, mundet ose jo? Mundet, është shumë lehtë, për arsye se metodat e reja përdoren shumë më lehtë, jo si më të vjetrat, po tani duke përdorur propagandën, duke përdorur sqarimet, edhe ati njeriu e pëlqen, edhe i duke si reale, e këtu ne duke biseduar tash mund të jemi të ndikuar nga një shpërlarje e trurit. Çdo ditë nga reklamat, nga programet televizive, nga diçka tjetër, që po ballafaqohemi çdo ditë e çdo natë. Po, a jemi në të vetëdijshëm nga kjo? A jemi të vetëdijshëm që materialet që ne i shohim, sidomos teknologjia dhe kjo, në fakt në një formë po ndikon tek ne? Ne jemi, po na pëlqen. Jemi të vetëdijshëm. Për shembull, mund të flasim tani. Jemi të vetëdijshëm për ndryshimet që po ndodhin. Metodat psikologët që i përdorin janë aq perfide që nuk shkojnë me njëherë, po me një periudhë të ardhshme. Edhe neve na duket se ajo do të ndodhje në të ardhmen, e tash nuk do t'i vëm veshin shumë e shumë se nuk na tangon. Ama në ajo ardhshme mund të jetë 3 muaj, 6 muaj ose 1 vit. Shtrejtimi i rrimës do ndodhje vitin e ardhshëm. Për shembull,
Safe City do të ndodhje në shkurt 3 muaj në u dashën që të përgatitemi, ja realiteti. Kjo është për lejetrurit. Se të na kishin fut me një herë, ne bum do bëshim si ato demonstratat e Komitetit Rom. Faktikisht metodat e psikologëve i përdorin për një periudhë të ardhshme që populli të lënë të lë atë reakcionin e vet se nuk ndodhen tani, po do ndodhje, mirë po jo po ndodh. Kjo është për lejetrurit. Nga erdhi ideja për librin, se ne do flasim për përmbajtjen e librit pak në minutat në vijim, mirë po përse ky libër, përse në këtë moment? Interesant, francezët thuan par hasard, rastësi krejt, sot e kam edhe ditëlindjen. Urime. Faleminderit. Edhe koha kur po del në shtip, kur shtipet, është e mu koha kur flitet më shumë për shpërlarjen e trurit, për ndryshimet, për zbulimet e keqëtërimeve në botë. Ja që është edhe situata në Amerikë me Epsteinin, e njëjta është e sqaruar edhe këtu, mirë po dikush mund të mendoje se e ka marrë tani, jo, unë e kam ditë edhe më para, mirë po është problemi i publikimit. Edhe neve si studiues, në u bë më e lehtë për publikime, për arsye se u shpalosën disa të dhëna edhe tash bota më mirë i kap të dhënat edhe publikimet. Se nëse në një kohë tjetër ishte shpallur ky libër, do të kishte kritika ose dikushi do kishte për shembull prapavija ose penali ose sanksione. Se nuk ishte lehtë me publiku këtë libër, unë mendoja kur do të vijë koha. Po tash përplasja e një shteti edhe krijetarit më të fuqishëm në botë, me një pjesë të ative të shpërlarësve të trurit, me lobit qifut, është aktuale, edhe kur ata po gjikojnë edhe i zbulojnë këtë të dhëna, për mua është shumë lehtë. Po, çka ju shtyu, se po thoni që ky libër është përpunu edhe para se dosjet e Epstein të publikohen edhe të bëhen kaq të famshme, çka ju shtyu që ta filloni punën për këtë libër? Po ja, nga profesioni jam profesor edhe filozof edhe filolog, shkencëtar, merrem edhe me teologji. Gjithçka që po ndodh në botë, ne si shkencëtarë, çdo intelektual dëshiron që të jetë i kyçur, të jetë pjesë, të zbuloj diçka. Edhe atë që zbulon do ta publikoj, që masa e gjerë të kuptoj, se shumë kushi, nëse nuk miresh me këto studime, nuk mund të arrish deri te burimet edhe e vërteta. Po kur futesh në këto kuluare, ti arrin të zbulojsh se kush çka ka bë. As kush nuk e dinte se John Sorosi çka ka punu. Po tash kur e shohin në libër se kush ishte ai që nga viti 1930 fondacioni si e themeloj, si u fut në poundin britanik, si e rëzoj në 1992, si u fut në fondet faktikisht e botës, edhe si arriti deri të ajo pasuri marrament se 25 miliard dolar pas një aktivitet financiar, pas një qetër. Edhe për Epstein thuan se si u fut në kuluaret e Amerikës, faktikisht e departamentit të shtetit. Këto janë ato metodat e Mossadit, metodat e spionëve. Ki në suadat të një organizate jo qeveritare Fondit për Liri dhe Demokraci, futet në kuaret e qeverive, të ministrave, edhe atër bën atë marrëdhënien me ta edhe afrimin me ta, duke i përvetësuar si shok. Edhe mandej i shantazhon. Kjo është mënyra e shantazhimit. I shantazhon duke u ofruar, për shembull, ma thjesht me këtë. I ofron një presidentit para të majme për të fituar zgjedhjet. Edhe ai fiton zgjedhjet. Pas zgjedhjeve i thotë shiqo, unë të dash $2 miliard ose $2 milion. Tash ti je pjesa ime, unë të korrigjoj. Ti duhet në të kryeministrin tënde, sa e kje afatin 4 vjeçar si kryeministër ose kryetar, mendimet e mia, sugjerimet e mia në qeverin e juaj, do t'i përfilish.
ligjet që do të jenë pro-europiane, liria e të drejtat e njeriut, e ati edhe i fut edhe lirinë e shprehjes, e fut edhe barazin gjinore, i fut të gjithë ato që Sorosi dëshiron të arri, edhe më në fund i fut edhe ato pjesët që ne çuditemi. Kush e fitoi Eurovisionin, e fituan LGBT, kush e fitoi këtë, krejtë nga Sorosi. Ai i paguan edhe i dirigjon se kush ta fitoje. Kjo është sekret, mirë po kush, kitë dim, askush nuk flet. Profesor, më intereson, ka qenë më e lehtë të shpërlash trurin e njerëzve më parë ose sot? Më parë, besoj që ka qenë më lehtë. Për arsye se informacionet të njerëzit kanë qenë të privuara. Mjetet e komunikimit, rrjetet sociale nuk kanë ekzistuar. Për shembull, për të shpërlar trurin në Kinë, në Rusi, ka qenë shumë më lehtë. Për arsye se i kanë privuar, i kanë futur në për ato kazermat, edhe atje e kanë ushtruar detyrën e shpërlarjes të trurit. Mirë po tani, mjetet e informimit janë të sofistikuara, janë edhe të pavarura, kemi edhe portale, kemi edhe rrjete sociale, që nuk janë të digjeruara nga shtetet, as cenzur nuk ka, e kjo është shumë më rëndë. Sot shoqëria domethënë ka më shumë informacion. Shumë edhe atë të shpejta. Brenda një sekundi ke miliona informacione. Pikërisht. Në fakt, pyetjen që e bëra përshkon me përmbajtje në fakt me pjesë të librit, sepse këtu keni një pjesë mbi shoqërinë moderne. Dhe në fakt do flasim për shoqërinë pak bashkëkohore, sepse po ne kemi shumë informacion, mirë po a kemi mendim kritik për ta vlerësuar këtë informacion që mos vjen deri te shpërlarja e trurit? Mendimet kritike vinë në të vërtet nga intelektualet. Intelektualet duhet të jenë gjithmonë ata të cilët e thuan të vërtetën, mos jenë të kapur nga shteti ose nga qarqe të zeza. Nëse ata veprojnë drejt edhe informojnë popullatën për rreziqet që po ndodhin, kemi një publicist, kemi doktora shkence, kemi profesor universitar, kemi edhe akademik, të cilët shumë heshtin, këtu në Ballkan janë të heshtur, edhe pse mbajnë titullin, a mua më duket se më shumë për prestigj edhe për rrogë shkojnë atje. Gjithkund Akademia e Shkencave dhe Arteve, ajo i informon, edhe e paguar për ato, të informoj popullatën e tjerë se po na përgatitet një ndryshim i cili është ose i rrezikshëm ose duhet me përvetësuar. Kjo mungon te na në Ballkan edhe në Europë, mungon që në të vërtetë ka nevojë ata të plasojnë informacionet edhe të udhëheqin, se vetë populata nuk arrin dot me i zbuluar to sende. Prandaj sepse ju tha që mendimin kritike e bën shtresa intelektuale, por në fakt sa ne kemi shtresë intelektuale të kulluar, kështu të kualitetshme, se kuantitet kemi për të pas. Nëse vihet ashtu, shumë pak kemi punuar se një pjesë e madhe e intelektualve nga vendi jon, nga Ballkani, janë larguar, edhe ata po ushtrojnë detyrat në universitetet më prestigjioze të botës, jo se ata kanë dashur, ose dëshira e tyre ka qenë ajo. Jo. Po problemi se nuk kanë hasur në mirëkuptim edhe në mbështetje në vendin e tonë. Këtu universitetet edhe Akademia e Arteve është e kapur nga politika. Edhe kur është e kapur, ata nuk ka meritokraci, edhe ato profesorët e mirëfillt universitar edhe ato shkencëtarët nuk pranojnë dikushi t'i këndoj, ose t'a dirigjoj, ose t'a urdhroj. Ato nuk kanë këtë tipar. Gjithmonë atë shtresa pak më e ullët ose muajen i tona në gjuhën frenge, mesatarët, ato përshtihen me marrë poste ministrore, akademike, pa merit, duke u eksponuar, edhe ajo është e keqja e këtij vendi edhe e Ballkanit. Jo shihni që zbradet Ballkani, jo se ata nuk duan të ndihmojnë. Kemi profesorë universitar në gjithë botën, ligjerojnë më të suksesshëm, isha tani në Austri, pash mjek nga Kumanova, udhëheste ortopedin në universitetin, në klinikën e Walesit. Kjo është në të vërtetë për t'u habitur, e kurse ne këtu vuajmë për një kuadër të tjerë, edhe të x kuadre. Problemi është te na, nuk i papim mundësinë që ata të jenë të
faktikisht të tregohen edhe të u japim vendin ku e duhur, fjalën e tyre, të udhëheqin institucione. Mendoj që ka fillu veç unë vi nga Gostivari dhe përshëndes rektorin në Universitetit Nën Tereza, i cili është profil i cili na gëzon që ai universitet do të përparoj. Besojmë edhe universitetet tjera do ta bëjnë hapin, ku rektorët e arshëm të jenë njerëz të profilit të lartë me performansa europiane, me njohjen e ca gjuhëve, me përvojë jashtë vendit. Ju në libër diskutoni edhe në një pjesë mbi mbajtjen e publikut apo le themi masës në ignorancë, në errësirë. Sa është lehtë të bëhet kjo? Është pikërisht këtu momenti që thotë mbajtja e publikut në ignorancë dhe marrëzi e keni thujt ju? Po, e kam thënë për fat keq, për ta shkatruar një popull, një shtet, nuk duhet armë për shkatrimi i arsimit. Derisa në arsim nga filloria, e mesmja edhe superiori, nëse ne nuk kemi pedagog adekuat edhe kontrol mbi të, neve rrezikojmë të jemi të prirur në një dekadencë, në një shkatrim. Kjo është shkatrimi modern. E një popullit nëse ja prish arsimin, nëse në arsim është i dobët, pa kontrol, ardhmëria e tij është në të vërtetë në rrezik. Jemi në dekadencë të shoqërore? Po, si vërej, kemi një dekadencë, jo është theksuar, mirë po është ekzistente. Është ekzistente për fat të dëshirojmë të rekuperohemi me disa reforma, mirë po ato reforma na vijnë vetëm si urdhra e jo të zbatuara. Zbatimi i tyre është në letër. Duhet fillohet nga poshtë, të bëhen hulumtime se me çfarë një nxënës, një student përballet. E jo veç me ja qit një ligj i cili mandej bie ndesh, është kontrast me realitetin. Nuk ka sukses. Nuk ka sukses dhe arsimi në fakt për vite me radhë flitet edhe në media edhe ekspertë të ndryshëm kanë treguar që niveli i arsimit në Maqedoninë e Veriut edhe në fakt edhe rezultatet në PISA test e kanë dëshmuar të njëjtën, nuk është i kënaqshëm. A nën kupton kjo që nëse vazhdojmë në këtë ritëm populli do të shkon të zhytet në ignorancë edhe më shumë? Kjo në të vërtet, kjo dukuri është për të ardhur keq. Edhe nëse ne nuk marrim masa që të ndërpresim, ose të bëjmë një ndërhyrje, do jetë shumë e rrezikshme. Për arsye se ne duhet mendojmë gjithmonë për ardhmërinë e rinisë, e nipnëve mbesave tani, edhe nëse ne nuk jemi ata që do të punojmë, do jemi përgjegjës për këtë situatë. Neve na takon të luftojmë që ata të nesërmë të kenë më të lumtur, më të sigurt. Imagjinoni ju pse Zvicra dhe Slovenia punojnë për një sistem stabil, ekonomik, social, shëndetësor, arsimor, edhe i shefte atje gjithë janë 60 vjeçar, 70 vjeçar. Kujt ato në penzion i bëjnë këtë punë? Ato kanë vetdije të lartë se me atë dëshirojnë që populli, rinia, të jetë në një ardhmëri të sigurt, pa mos e krijuar në një siguri juridike, siguri arsimore, nuk mundet rinia të sakrifikoj të qëndroj këtu në vend. Për arsye se nuk ka shëndetësi kualitative, nuk ka këtë gjithë intervistat e studentëve që i kemi bënë UT në Universitetin e Tetovës, gjatë përfaqësuesit të Europës, ishte sloven, edhe pse unë kam fillu doktoraturën në Ljubljan, bisedoshim edhe në gjuhën slovene me të në UT, edhe ai u habit studenti që studionte në fakultetin juridik në UT, kishte ardhur nga Amerika edhe e pyetën, ai tha do kthehem prap, këtu nuk shoh ardhmëri edhe një sistem stabil që më garanton që unë do të jem nesër ai i siguruar në shëndetësi, në punë, do gjej punë, jo të kishim në një parti, po do jetë një sistem juridik, ku të drejtat e njeriu, të drejtat kolektive do respektohen, edhe ato administrative.
Pikërisht, një pjesë tjetër ju e ndani për teknologjinë, ju në fakt pak më parë folet për teknologjinë, e folëm në aspektin pozitiv që tashmë përmes teknologjisë shpërlarja e trurit është bë pak më e rëndë, mirë po apo mundson nga njëra anë edhe teknologjia manipulim më të lehtë, sepse për shembull shohim shumë të ri që shohin dikë në Amerikë, në Zvicër, ndjekin trendet e atjeshit dhe duan të njëjtat të implementojnë këtu ose jetojnë në një realitet jo që përputhet me realitetin ton. A është dhe kjo ndonjë formë e manipulimit? Apo kjo është aspekti pozitiv? Shumë pozitive. Unë kisha thënë se është shumë pozitive. Ne në Ballkan nuk kemi mundësi që të plasojmë shumë të dhëna, edhe edukim, edhe teknologji të re. Studentët tanë, të rinjtë tanë, drejt për drejt kiqen në rrjetet sociale edhe i marrin informacionet. Edhe ato janë në trend të barabartë me Europën, me botën. Ne nuk kemi mundësi. Kjo është një pozitiv që në të vërtet popullin ton nuk e le prapa. Vendin ton nuk e le prapa. E shifni se fëmijët e vegjël faktikisht monitorojnë, zbatojnë, luajnë edhe jetojnë sikur ata të botës moderne edhe të zhvilluar. Kjo është pozitive. Mirë po të ka dhe rreziqe, se në ato lojra, në ato propaganda ka edhe për arsye të përfitimit, ka edhe, për shembull, lojra ku janë të rrezikshme për një të ri ose adoleshent, edhe aja i përvetson, siç na ka ndodhur edhe në Serbi, edhe diku tjetër tash në Kosovë, munden të jenë të dëmshme se ato secili fëmijë mendon se sikur e shef në atë lojrën të jetëve sociale, mendon edhe e përvetson atë edhe nesër në rrugë ose në shkollë e bën të njëjtën. Kjo është shumë rreziku i madh. Tu duhet të privohen nxënësit edhe adoleshentët, se mandej ndodhin edhe vrasje, ndodhin edhe pushkatime, ndodh edhe nxënësi të xhelozoj kolegët ose shokët e tij edhe të bëjë atë që e ka pa në video. Video game. Këtu flasim edhe për një identitet digital. A kemi secili nga ne një vetdije për atë se kush jemi ne në botën digjitale? Ne sikur jemi kiqur, mirë po ende sistemi i Maqedonisë nuk e ka bukur të zhvilluar. Ja për shembull këmcek ati edhe sistemin e pagesave në Kinë, që për fat të mirë është shqiptar ai që e promovon edhe të nga Kuksi. Imagjino Kuksi, një qytet i izoluar në Shqipëri, atje në Kinë ai e promovon. Sistemi është i pagesës online, ose me anë të qeshurit, me anë të shputës, ajo quhet Alibaba, Payment, të cilën në të vërtet në Kinë po e zbatojnë me sukses. Enet e na në Maqedoni dhe në Europë për arsye të rreziqeve nuk është duke zbatuar, mirë po njerëzit tanë kanë informata për një sistem të tillë. Në Angli 2 herë po dështon qipi, vendosja e qipit të dhënave digjitale, sa që është demokracia e lartë Anglia, shkohet në referendum, dështon e dita herë referendumi se të dhënat e çdo njerit do të futen në një qip, edhe mandej nuk do ketë nevojë as për kartel, as për asgjë, as dokumente, ma anë të buzëqeshjes të bësh pagesën, ose të miratojsh atë që po lipet nga ti. Kjo është teknologjia, kjo është ardhmëria e botës moderne. Po sa të sigurt jemi në këtë botën digjitale? Për arsye se nuk jemi aq të zhvilluar, nuk kemi edhe sistemin e kibernetikë, nuk e kemi të zhvilluar, edhe pse kemi një sistem, por nuk është aq i zhvilluar, nuk lejohet në vendin ton, edhe në Angli nuk lejohet, e ku mbet te na. Për arsye se të dhënat mund dikush të na vjedh, edhe mandej të futet aty, jo vetëm parat nga banka, po edhe shumë çka mund të fitoj aty. Ju e shihni veç ChatGPT-ja çfarë po bën, edhe është rrezik. Kështu që është thik me dy teha teknologjia. Është, po krahas asaj ne duhet të zhvillohemi për mbrojtje. Ja për shembull për të mbrojtur kanë zbuluar që nëse
pasfordin, fjalkalimin, duhet ta ke shumë të gjatë, me shkronja të mëdha të vogla, të kombinuar me numre dhe shkronja, që ai që ta vjedh nuk mund të arrijë atë shpejt të memorizoj. Kjo është një mbrojtje. Do shohim në fakt në teknologjia. Jeni fan si inteligjencës artificiale me që e përmendët, sepse nuk dyshoj që studentët e përdorin. Unë jam në të vërtetë edhe kënaqem, çdo arritje shkencore është një arritje e jashtëzakonshme, nëse kjo do ishte prezantuar para 20 vjetëve, do të thoshin është magji. Po tash ne duke kuptuar edhe përshëndesim, mirë po kemi dro se dikush mund ta keq përdor. Po, nëse i kthemi pak sistemit arsimore, jemi në të aq të përditësuar për ta mbri hapin e inteligjencës artificiale, se më studentët detyrat po i bëjnë me inteligjencë artificiale. Unë paktën jam edhe ligjërues i gjuhës frenge dhe shiqoj atjene para 20 viteve në Francë një titull shkruan Adieu le papier. Lam turmir letrës me anë të smart tablet, stilografit magjik, edhe çdo nxënës, çdo student me tabletën. Kështu që ajo sistemi më i ri, kjo promovohet para 20 viteve në Francë, tash po e kemi në Francë, e kemi gjithkund në Europë. Kjo është shumë e avancuar edhe duhet përkrahur, mirë po ne këtu nuk kemi mjete financiare për t'i furnizuar gjithë shkollat në këtë sistem, është shumë i dobishëm. Nxënësit, ne kemi ndeshje, kemi një kontrast të madh. Ne ende në për shkolla fillore të mesme dhe fakultete jemi ende ata ligjërues të thatë, kurse studenti është e shumë para nesh, për fat të keq. Edhe ne duhet të reformohemi. Duhet reformojmë profesorët. Kjo është e bukur kur e thot një profesor këtë, sepse jo gjithmonë akademikët e pranojnë. Të jemi në trend me kohën. Kjo është edhe autokritika, le të themi, rëndësia autokritikës. Unë në fillim të emisionit thash që për shkurt kohë libri do të bëhet i qasshëm për publikun, kur mund ta presim? Besoj që java e ardhshme do të jetë ajo që do të jetë nëpër biblioteka. Unë mendoj që ditën e premte të udhtoj për në Tiranë, edhe që të publikoj, edhe pastaj javën e ardhshme në Prishtinë, në qytetet më të mëdha të shqiptarisë. Kush do duhesh ta lexonte librin, me do e mos? Studentët e jurisprudencës, edhe kriminalistikës. Obligime kanë. Pse pikërisht ata? Ata janë që të nesërmen do të ushtrojnë detyrën si agent, si profesor ose jurist, si në për ato ne i thuna shërbimet sekrete, edhe ata nëse nuk kanë njohuri paraprake, dhe jenë në të vërtet të dështuar. Kështu që do na duhet, unë jam vetë juriste, kështu që duhet me dojë mos ta lexoj fjalë për fjalë gjithë librin edhe kur të del edhe një herë, po cilat kanë qenë reagimet e njerëzve, se besoj që e keni nda materialin para se që të vjen në fazë publikimi. Reagimet kanë qenë shumë pozitive, shumë intelektual, student janë interesuar për brendin e librit edhe për tematikat që i qasen aty, që shqelohen. Është në trend kjo temë, mirë po rrallë kush ka informata se si bëhesh përlarja e trurit. Që përmes të librit do e marrin këtë informacion? Do të kuptojnë të gjithë metodat që kemi përdor sisteme totalitare, në fillim, në Kinë, në Korenë e Veriut, në Rusi, në Jugoslavi, në Shqipëri, që ka bojnë veri? Faktikisht, Fidel Castro që ka bojnë në Havana. Mirë po, edhe më në fund, vetëseke edhe shpërlarja e trurit në kohën moderne, që ne asesi nuk mund të hetojmë, se po na është shpërlarur truri. I ceka më parë për këto sistemet. Çdo qeveri, çdo kabinet qeveritar ka ekipin e vetë të psikologëve, të ative ekspertëve, që janë si adjuant të qeverive për të arrit deri te qëllimi i ndryshimeve në sistemin legjislativ.
Duket sikur atë George Orwelli që e ka parashiku në 1984, sikur është bërë realitet, ajo... është bërë realitet. Për fat të keq ose të mirë, është bërë realitet. Si jemi shumë të vetëdijshëm apo jemi? Jemi, po na pëlqen. Okej, na pëlqen domethënë. Na pëlqen, shumë na pëlqen. Të jemi të shpërlar nga truri, mirë po është e problem se atë është edhe një kapitull ku flet edhe për shpërlarjen e trurit në politikë. Kjo është shumë eminente. Profesor, psikologët eminent kanë shkruar nga Universiteti Grenoble, Alpet, është diskutuar shumë gjëre gjatë për ndikim. Edhe në Angli është bërë një hulumtim nga profesorët e Universitetit Kolegjit të Londrës, edhe aty është bërë një krahasim se si ndikon shpërlarja e trurit ose si ndikon ndikimi politik në dy partit konservatore dhe liberale. Edhe aty është me anë të magnetës rezonance janë studiuar, janë hulumtuar të ditë trurt. Truri është bërë një hulumtim me 90 student, edhe ata janë marrë në pyetje, është parashtruar pyetje edhe çfarë mendimi përkraje politike kanë. Ata që kanë qenë përfaqësues ose adorues fansa të liberalëve, kanë qenë të ndikuar në ato amigdalën, që është pjesë e trurit, e cila është e dendur, edhe ato më mirë i përveçojnë ndryshimet e reja, nuk kanë frikë. Kurse nga ana tjetër, korteksi në pjesën e trurit që e kanë pas studentët konservator, ajo është shumë i theksuar të ta, edhe ato kanë frikë nga ndryshimet. Ju e dini veç në botë, konservatorët nuk janë të gatshëm për ndryshime, janë më shumë të friksuar se do të humbin. Kjo është një studim shkencor që është bërë në Universitetin në Kolegjin London. Në fakt, unë nuk dua të zbuloj më shumë për librin, ta lëm edhe që të lexojnë më pas gjithë ata që do kenë interes për ta shfletuar dhe për ta lexuar librin. Ju falenderoj shumë që ndatë kohë për ditën e sotme dhe shpresoj që libri të ketë suksesin e vet patjetër. Falenderit juve edhe shtëpisë juaj informative që ne vetë ne jep mundësinë që të mund të shprehim edhe të publikojmë arritjet tona edhe librat kështu që populli të jetë informuar. Faleminderit shumë. Ne këtu mbyllim këtë bisedë së bashku dhe patjetër ju lëm takim nesër nga ora 15 deri në ora 16 bashkë. Mirupafshim.